1, 2, 3. Mos u tremni. Tani unë kam bërë një trajtim fytyre, prit të rri në dritë, këtu. Dhe vajta vetëm për zonën e syve që të hiqja pjesën e rrudhave dhe përfundova dhe me ballin sepse kisha njolla. Është një super trajtim, por këto janë djegie, që ta dini. Në rigjenerim fytyra të merr një super shkëlqim, minimizohen rrudhat, njollat patjetër, se për çfarë ndryshe. Sa e frikshme, zot. Se nuk duhet të bëj mimika dhe nuk duhet të rri në diell, do më mungoj kafja, o zot. Shihni, nuk dukem dhe aq keq, si arushi panda. Do ja u tregoj dhe rigjenerimin pasi unë të kem shërimin, por ju ndërkohë më shkruani dhe gjeni se çfarë trajtimi unë kam bërë. Ja.